Gjevat Salih priti 10 vite avokati Branko Kuzmanovski që tja krye rastin lidhur me aksidentin e trafikut që kishte pësuar në Austri dhe për të cilin ishte shpallur i pafajshëm. Salih thot se në vitin 2005 kishte nënshkruar kontrat me avokatin Kuzmanovski që nga 124.000 euro që kishte pretenduar se do t'i marrë nga dëmshpërblimi, 21% prej tyre t'i takonin avokatit. Për shkak të zvaritjes së këtij problemi, Sali është drejtuar tek televizioni 21 dhe thotë se është i manipuluar me këtë rast. Prej 2006 qeris sot kur një çfarë punës më ka krijen. Jam drejtuar në këtë shoqatën e advokatëve, kam qu kërkesë shkash puna, mu më kanë thonë kur gjon, kur një çfarë përgjigje, më kanë bën starodella. Kam dokument, më kanë kthyen, edhe kur gjon, shumë herë kam qenë në taj, mas pak një 500 herë kam qenë në taj, Sot nesër. Avokati Kuzmanovski i shmanget përgjigjeve rreth këtij rasti, nga i cili tani më edhe më shumë po vuan Salihi, të cilit para 3 muajve i është bllokuar llogaria bankare për shkak se nuk janë paguar shpenzimet gjyqësore. Nga zyra avokatit të popullit theksojnë se ndaj qytetarit është bërë padrejtësi nga ona avokatit Kuzmanovski. Ne kemi konstatuar se ka cënime të drejtës klientit ati avokati dhe kemi kërkuar nga dhome avokatve që të ndjek procedur pasi avokatet i përgjigjen dhomës avokatëve, procedur disiplinore. Mirë po për fatë të keqë dhome avokatve kërkesës tonë ja përgjigjë negativisht me arsyetim se personi në fjalë me vonesë ka kërkuar ndihmë prej atyre që nuk vërehet në dokumentacionin e Gjevatit, pasi vërehet se ai shumë më herët i është drejtuar dhomës së avokatëve dhe avokati i popullit thotë se Salihit i ka mbetur si rrugëzgjidhje që të padis në gjyq avokatin Kuzmanovski, ndërsa nga dhoma avokatëve nuk kanë dashur të përgjigjen në lidhje me këtë rast.